Ka precedent blerim që Amerika t'i kërkoj një shtetit të mos e plotsoj kushtetutën në rastet të këtij lloji? Ka, natyrisht, ka ndërmarrje, punat pajtona me shpendin, dhe të është loje cila duhet për mes asaj që të ndjekësh, sepse në sot në këtë botën multipolare nuk ka një sovranitet absolut, ka sovranitet relativ, por gjithsesi që ta quajmë kushtimisht kjo loje a shahu që duke u për të bëhet në premisat e mos jetnimit edhe mos shkatrimit aliansave të kafmëshme. Edhe të njohje se kapacitetit vetanak politik, shtetënor në këtë rast, dhe Kosovarë, një partikulare në veri. Por gjithsesi që, po, nuk duhet pritur viziten e zotit Eskobar, zotit Gjaqaj, si vizite apokalipsës, apo vizite kalorsës të apokalipsës, është politik, nuk ndodhë me një që prapajto me zotin Gashi, që nuk është e një ditore kjo, kjo është procesi, por gjithsesi, nga këndë përshtrimim, shof një veprim, një apërën të zotit Kurti, kryeministit Kurti, në veri, sepse kjo është gjëja që të përë. Tani, a shkëputët, apo nuk shkëputët, ai fili i aliansës ka mëshme me Amerikën, dhe jo vetëm me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe me Evropën, aliatët për ndimur në jemi, nuk jemi si haric s'mund t'jap ato shkatrullet, apo jo, është e pakurdinuar, apo Po jo, po kjo është e kryesore, a du dëmtojnë mardhënjet për në vim, apo jo? Po është paradoksale, sepse në tojherë, kur jemi të dëmtojnë mardhënjet, apo jo, du të shkuar në etimologjinë e rast, sepse a kem pas apo jo mardhënjen, që se të quajmë subordinimin, koordinim, atër s'kem pas mardhënje, kem pas duhet tënë. Mardhënje ndërparësia. Nuk është të keni qënë vlezër. Mardhënja është mardhënje. Mardhënje ndërparësia është e jona. Edhe Shqipëria dhe Kosova. Êshtë e rëndësishme. Fatkesisht. Ate mund t'jemi në në të drejtën tonë. Po, si shkotë në gjuhën angleze, to be right is not enough. Ne mund t'jemi në drejtën tonë. Po, mund posit mjaftushëm për atë qëka ata kërkojnë, e kuptova. Cilja që i ke bërë Eskobarit në deklaratet të digja të TV, për gjithse si fa dhe real politika për të akon një teren tjetër të përkrimit politik, e që është ta matësh dhe ta dishë takatin tanë, fuqin të ndër. E në këtë rast, fuqia Kosovës është një atë përkrimituar, edhe duhet patur përkës që mos jetruon dhe mos shkëpu suma alianca, veshme të ndërkuara, në pas të ati radiketi, prandaj po, pajtonë, do t'ingashtë, të pradë. Duhet jemi të kujdeshëm, jemi drejtën tonë, Kosova është tani në piken krucial, në piken e këthesës,